Jam thot katolik. Jam në lidhje me një vajzë muslimane që një vjet. Unë thot e dua shumë dhe e thot natyrisht më don mua. A kam thot të lejuar të martohem me të dhe çfarë duhet të bëj? Nuk e ke të lejuar me martu me të. Wallahi se ke të lejuar. Vetëm me një rast, me një kusht, me thanë shahadet. La ilaha illa Allah, Muhammedur Rasulullah. Allahu është një. Në ka tjetër, Muhamedi është i dërguari i Allahut, dhe Isa nuk ka birë Zotit, por është i dërguari i Allahut. Më thonë shahadet, me pranue, me zemër, dhe me deklaru me goj, se Isa alejhi selam, pa oqa shpëtimi Zotit qoftë bite, nuk është birë Zotit. Jo, ja, jo, ja, jo, dhe jo, dhe një milen jo. Isa është i dërguari i Allahut. Bërë musliman, ojnë dërumë. Pranoj islamin, e mërë vajzen, e lëmi të pëshpëtë për dënja dhe për ahiret. Këto author është një djelesh, i cili ka qenë katolik, apo musliman, e ka majt një kom shëft islamin për i familje, sepse këta e katolik e ton, të tjerë në për Evropë nuk e di, këta e në pak ma fanatika se na muslimat, nuk përdu me kish, mës të kuptojnë me përqesh, por me full për një realitet. Këta në matë lidhë se sonë ne, jenë ma fanatika se sonë ne. Tek ne shqipë muslimën, këtë për shqiptarë po flasë, nëse mërë vajzën katolike, nuk e bojnë të mave. E dhënë për thëmë që nuk kanë e me bojnë të mave. E këndër ta, me marë ata, me marë vajzën jënë, një katolik të jënë, me marë vajzën të jënë, një shqipë muslimën të jënë, bojnë të mave. Një, në ndëmë. Në ioni, muslimani ioni, me në rufen, e bojnë pak zhurëm, familja sane, po heshtin. Në katalik, me bojnë më bojnë konvertu në islam, kallët dënjaja. Këto e përtha me fakte, sepse një disa dilmoshe katalik, të cilët jenar më konsultu të onë, Prishtin, a mënë që ka të bojnë që nga propozën, që qëfar ideje shki, se ne jemi bojnë musliman, por e mojnë apësheft. E një prej tyre tash o lëdhë beseda, këto, s'ka dërlet një nëjë, se tash nuk kanë Kosovë heq, aj po ka pranua islamin, dhe ja ka që zotin i vajzë të mirë musliman, elhamdulillah për zotit, dhe o martu edhe islamin, edhe gjenetin, edhe dian, e nusin i mirë, dhe elhamdulillah, insha Allah ta'ala, Allahu shtanatina bereqet, dhe e vlat hajë. Edhe ti, bënë musliman, po pranua vla islamin, e mësë tërë prapi hakot, se nuk është nënçmim me pranu hakon, por nënçmim është me ikë hakut. Nuk është burhëri dhe menqëri dhe urtësi me ikë të vërtetës, por burhëri dhe urtësi është me pranu hakut, me pranu realitetin, me pranu të vërtetin, qoftë edhe stëmdekës, apo vënë pleqëri. Kur do që djenë e mira për para, dohet me thonë, kje ku ka e mirë, edhe e që kam qenë dire me tash, pas ka qenë e keqe. Apo pas ka qenë jo e mirë, apo pas ka qenë kështu asë ashtu.